Si që keni pa, gjatë gjithë natës ka pas reshje. Ajo që është më serioze është se ka pas reshje edhe në zonat malore që nuk vinë kryesisht në territorin e Lerës, por që karikojnë gjithë prrejt dhe lumet që vinë nga sipër, plus shkarkimet e hidrocentralit që kanë bërë punën e vet dhe jemi në një situatë në prag problematike. Akoma nuk jemi në një situatë alarmante, sepse nuk ka banesat e identifikuara, por ka zona të cilat kanë toka në ujë. Janë rreth 450 hektarë në gjithë territorin e Lezhës. Gjithë forcat e bashkisë janë në terren, të gjitha kudo, duke kontaktuar me banorë, sepse e para gjë që na shkon në mend është që të ndërhyjmë sa më shpejt nëse do rrezikohet ndonjë nga banesat dhe banorët aty, dhe e dyta po shikojmë se qa mund të rikuperojmë në terren. Ka probleme në Plan, ka probleme në Spitën, ka probleme në Taleni, ka probleme në Zadrim, në disa pjesë, në Grashtu, në Zojës, megjithëse situata nuk është e asaj atij niveli që ne jemi mësuar ta shohim. Por nëse do vazhdojnë rreshtet, pritet edhe në një agravim i mundshëm. A është komunikuar me emergjencën civile në rast të një agravimi të mundshëm për të qenë në gatishmëri të dispozicion të mjeteve, nëse do të nevojiten ato? Tash drejtori i përgjithshëm i emergjencës civile është këtu, bashkë me ekipin e tij, kanë në dispozicion gjithë mjetet e nevojshme nëse do na duhet, do ndërhyjmë me gjithë potencialin që ne kemi. Besoj se nuk ajo që është e pa diskutueshëm është se ne nuk do lejmë as edhe një banor pa mbështetje dhe pa qenë aty kur ju duhet.